Përshëndetje mi themi, ja ku jemi këtu me eklipsin hënor. Eklipsi hënor i datës 14 ndikon shumë në çështjet madhore, sepse hëna eklipsi hënor në Virgjëresht do sjell disa gjëra që nuk i presim, zbulime, ndryshime, gjëra të papritura, por dhe probleme gjatë rrugës dhe pyesim veten edhe sa do të ndikojë në 12 shenjat zodiakale. Si fillim, duket se eklipsi hënor i datës 14, të hënës plot, ndodh në aksin Virgjëresht-Peshk, konkretisht në ndikimin dhe në çështje të mëdha që lidhet me punën, lidhet me karrierën, lidhet me udhëtimin, lidhet me zbulimet dhe disa fashatheme mund të jenë dhe të vërteta. Prandaj duhet jemi shumë kujdesshëm, të paktën 3 ditët që vijnë deri me datën 18 do të jemi të vëmendshëm. Ky eklips total hënor është si të tërheqim perden para syve tanë dhe befas shohim diçka ndryshe. Ajo që kemi përpara tani duhet i bëjmë ballë për gjërat që ndodhin. Megjithatë, zbulimet dhe kthesa që do të na tundin dhe do vendosim disa prita të reja dhe një kujdesi të veçantë. Për ata që janë të drejtë për së drejti, nuk ka shanse, nuk ka probleme, por për ata që kanë probleme, duhet të jenë të kujdesshme. Eklipsi hënor i datës 14 mars quhet edhe hëna e përgjithshme, pasi hëna merr ngjyrën e kuqerend. Në këtë boshtë do të pasojnë dhe 2 eklipse të tjera të njëjta, konkretisht në datën 7 shtator të 2025 dhe në datën 3 mars të 2026. Ku 3 eklipse janë të lidhura disi me njëra tjetrën dhe mund të lindin disa ngjarje karmike. Çfarë ka ndodhur në 2006, çfarë ka ndodhur në 1992, çfarë ka ndodhur në 1997 e 2007. Pra, të gjitha këto do i shikojmë, këtu do jemi, kjo do thot karma, të ndjek, kjo do thot diku ka ndodhur dhe kujdesi që duhet bërë për disa që kanë pasur probleme duhet t'i zgjidhin tani. Dhe është shumë domethënës. Duke filluar nga data 14, pra që lan pas, fillon një rrugtim që do të na çojë drejt ndryshimeve të mëdha, zbulimeve, realizimeve, mbylljes së kapitujve në dhe planet personale që kemi pasur më përpara. Janë ndikime dhe shumë gjëra të tjera. Ndryshimet që ndodhin në anën tjetër tani për tani. Në 2 vite gjysmë të mëparshëm, kur ky eklips kishte bënte me boshtin dashpeshore, marrëdhëniet, partneritetet u vunë në mikroskop dhe shumë prej tyre mund të bëjnë ballë presioneve, por tani dhe deri në shkurt të 2027-s, me përjashtim të eklipsit diellor, që është me datën 29 mars të këtij muaji të 2025-s, që do ndodhë në shenjën e dashit. Të gjithë eklipset do të ndodhin në boshtin Virgjëresht-Peshk dhe prioritetet tona do të ndryshojnë. Ne duhet të shkojmë thellë brenda vetes dhe të shohim me kujdes dhe në detaje të gjitha nevojat, mangësit dhe dëshirat tona. Do të na kërkohet të gjejmë ekuilibër mes kohës që kalojmë dhe punës dhe detyrimeve dhe sa rëndësi i kushtojmë pushimeve dhe gjendjes tonë fizike. Prandaj do të parë dhe ana shëndetësore e jona, ku jemi, çfarë jemi, pse duhet të bëjmë diçka dhe kur duhet ta bëjmë. Dhe të jemi të kujdesshëm në anën tjetër, sepse shumë njerëz kërkojnë, shumë njerëz dëshirojnë dhe adhurojnë për të përfituar, por ky është shumë problem në përfitime me pa të drejtë. Dhe kjo do të shikoni edhe vetë, sepse kundërshtimet, në fundit, askush nuk mund të jetojë siç duhet në një ndikim madhor problematik dhe me rregulla të tepruara. Kriza dhe realizimet dhe egzagerimet. Eklipset në boshtin Virgjëresht-Peshk do të krijojnë disa çështje të mëdha. Kuptojmë sepse në Shqipërinë tonë dashur kemi të shumë gjëra tjera që do të dalin mbi sipërfaqe ku azet nuk do ta kuptoni, por nejse. Unë jam i pozitivitetit, jo i negativitetit, që të kuptojmë, por nganjëherë gjërat që ndodhin dhe do të ndodhin, e megjithatë, problemet janë madhore. Nuk ka nevojë për panik, që ta kuptojmë dhe këtë. Duhet realizim i gjaktësi. Eklipset mund të veprojnë edhe si zmadhues për një problem që kemi dhe kjo do të thotë të shohim qartë që mund të duket i shtrembëruar dhe i madh në sy tanë. Pra, kur jemi nën presion dhe duhet të shikojmë gjërat e imta. Ata që nuk i shohim me sy, i shohim me mikroskop. Duhet të jemi të kujdesshëm. Pra, eklipset pastrojnë,
nga herë nuk na pëlqen të pastrojmë sepse për disa mund t'i merret një dokument, mund t'i merret një diçka tjetër. Por padrejtësia vendos dhe drejtësia e mund padrejtësi. Po, me firmë, me vul, Jorgo Pulla. E kemi thënë dhe e themi me të madhe që në fillim vitit, nuk do jemi siç kemi qenë. Do mësohemi me realitetin ton dhe në 7 breza. Vazhdimësia që do të kemi. Por gjithsesi, pra kur jemi në presion, duhet të shtyjmë pak vendimet serioze. Gjithashtu me eklipset emocionet tona rriten dhe reagimet tona ngarkohen më tepër se ç'duhet. Ajo çka do të ndikojnë në kthimin dhe zbulimin. Eklipsi kërkues i 14 marsit do të sjellë ndikime shumë të mëdha dhe çështje që do të ndikojnë dhe do të ndodhin. Dhe kjo ka të bëjnë për më tepër për shkak të vigjesës që është dhe në kritikën dhe gjen gjëra që nuk duhen. Megjithatë, mund të ndalin në pa çështjet tona të mëdha, qoftë ato ligjore, qoftë ato me padrejtësi që janë bërë, qoftë ato në lidhje me do flitet shumë për vjedhje, për probleme që kanë ndodhur më përpara. Do flitet shumë për çështjet madhore, jo se thot Jorgo, por është ndikimi dhe këndë që bëjmë planetën, unë merrem me planetën, merrem me individin, as me çfarë kush ka qenë, çfarë kanë qenë. Të tjerët e bën llogaritë vet, çdo njeri bën llogaritë vet në shtëpinë e vet. Nuk kanë nevojshme të ndryhoj dikush, të numëroj lekët e veta, të numëroj dikush tjetër, se numëron vetë dhe di shumë mirë. Edhe një që nuk di, shkrim me këndim, e kupton dhe vetë sepse ka vujtur në kurriz, ka vujtur me duart e tyre, të plasaritura, dhe nuk ka marrë asgjë në fundit. Dhe kjo vjen që po, tjerët do të trokasin. Por mos hezitoni kur t'ju trokasin, sepse kjo është ajo që takon tyja, por do bini në ujdi, siç po bi Rusia me Ukrainën, kuptojeni këtë. Ktu shikojeni. Shikojeni të drejtën tuaj, djersën tuaj. Dhe kjo do arrihet. Sepse arrihet me zgjuarsi, jo me forcën e krahut, në asnjë mënyrë, jo me debate, por a ka mundësi me sa më shumë qetësi? Po, do thoni si nuk ka mundësi qetësi kur tjetri ka vjedhur, ose kur tjetri nuk ka dhënë rrogën tënde, nuk ka dhënë lekët që të takojnë, por e merr me maturi. Dhe kjo do ndodhi tani. Dhe do të keni kujdes, sepse këndet që bëjnë në këtë hënë të plot, eklipsi hënor tek Virgjëresha, do të thotë që lidhet shumë me gjëra të mëdha, çështje të errëme, që mund të fliten shumë, por nga ta dini, ta kuptoni, nga data 1 mars, jo 28 shkurt, deri më datën 18, 27, 28, 29 mars, të gjitha janë të rreme, të gjitha do jenë më shumë gënjeshtre se sa të vërteta, por do dalin në pakto. Atëherë do kuptoni gjë më të madhe, atë drejtësisë, atë të mundësisë. Pra, trokisni për ju që keni probleme, trokisni për juve që, sepse është një kohë dhe për juve, që juve të jeni të drejtë në atë ku do të arrini. Edhe këtu lidhet shumë me njerëz, edhe është për ta keq se do kemi edhe ndikime shumë të mëdha njerëz në pozita që u bëhet padrejtësi dhe atyre, por ata duhet të trokasin. Janë të detyruar të trokasin. Për një mirë arsye. Pa humbur kohë. Fillojmë me shenjat më radh. Fillojmë me shenjën e parë, që është shenja e dashit. Dashit duket se keni mjaft çështje dhe ndryshime, sepse eklipsi hënor në boshtin Virgjëresh Peshk ndikon në 2 fusha shumë të rëndësishme të horoskopit tuaj, sektori i punës dhe i shëndetësisë, të shëndetit tuaj, kuptohet. Kushtet e punës mund të bëhen shumë stresuese dhe disa çështje ose disa fjalë që janë të gabuara pas krave të punëdhënësit mund të keni disa debate, por shmangni debatet sepse punëdhënësi e di shumë mirë çfarë punë e bëni dhe si juve ecni në punën tuaj dhe me të drejtën tuaj. Prandaj nuk ka vend për të shqetësuar në këtë aspekt. Ajo që do të keni në lidhje me shëndetin mos e neglizhoni. Rishikojni disa gjëra sepse dashi ka shumë ka forcën e vet, ka problemet e veta, ka dhe shumë ndryshime, ndikime në këtë aspekt. Nëse keni të bëni me një firmosje kontrate apo bisedime që do të keni, është mirë që lidhjet ose ndryshimet që kanë bëjnë për arsye shumë të mëdha, sepse ky eklips mund të krijojë zhurmë intensive në punën tuaj ose të flasin pas shpinës siç e thash në fillim.
duke organizuar biseda dhe kontakte sekrete. Por kujdes, sepse kjo po zbulon gjithçka që mund të ndalë në shesh. Pra, persona të ndryshëm të shenjës së dashit kanë biseduar ose kanë biseduar sekrete me X, Y. Bëni kujdes, shikojini, ndryshoni. Kjo vjen në individ pastaj kur ka ndodhur fenomeni që të shmangni debatin dhe kur është koha e përshtatshme për ta mbyllur ose për të takuar personin e duhur, pak si ka kush është ai dhe cili është ajo, por gjithsesi kërkohet vëmendje në këtë drejtim. Ajo çka keni ose ku dhe si qysh ka të bëjnë shumë në lidhje me çështjet që ky eklips solar ju prek më shumë nëse keni ashendet ose planete në binjak, në virgjëresh, në shigjetar apo në peshk, juve të shenjës së dashit ju prek. Pra ka të bëjnë shumë lidhjet, do të shikoni shenja 12 zodiakale që ndikojnë jashtëmase në çështjet që unë them dhe pikërisht kjo ky eklips solar do mahet mend gjatë sepse deri në 2027 do kemi rrogullisje, do kemi shumë gjëra dhe do dëgjojmë gjëra që nuk kemi parë 160 vite të shkuara. E keni në televizor, e keni në videon e 2025 në fillim. Shikoni tek 2025 dhe do të shkojnë disa gjëra të tjera që mbase nuk ka shkuar mendja. Pra ka shumë gjëra që do të diktojnë dhe do të t'ju ndihmojnë për të ecur përpara në këtë periudhë tani në mars, sepse është pikërisht marsi ai që do vej pikat mbi për vitet që do vinë, për vitet që po vjen, për muajt që do shkojnë. Mos kujtoni se është shumë shpejt sepse kemi të bëjmë. Nëse. Por koha ka treguar që me këmbë tokë asgjë s'lodh. Në anën e dashurisë, lidhjet afatgjat që do të keni ka të bëjnë me gafore, ka të bëjnë me bricap, por një lidhje që jeni ndarë juve pa shkak them unë, kjo varet pastaj se si juve dini mirë se çfarë ka ndodhur, është me peshore të dhjetit të dytë. Vijojmë tek shenja e radhës, tek shenja e mundësisë, që do të thotë shenja e demit. Eklipsi hyjnor në shenjën e demit duket se ndikon ndjeshëm në fushën e dashurisë, të miqve, fëmijëve dhe të parave. Në përgjithësi, për shkak të eklipsit që përfshin Uranin të pakontrolluar ose ndikime që ka të bëjnë lidhje me fillimet e reja, ju mund të pengojë disi, por nuk është momenti i duhur për të rrezikuar. Eklipsi do të sjellë në kulmin lidhjen me dashurisë që mund të kërkohet të merrni vendime të ardhmes të jetës tuaj. Skenaret janë të shumtë. Mund t'ju sjellë dashuri papritur, shikime me shikim të parë. Mund të keni mundësi një lidhje që kanë qenë më përpara ose jeni shkëputur, por nuk është çdo gjë nuk është bardhëzi. Prandaj ka dhe një gjyrë tjetër që mund t'ju ndihmoj, diktoj në këto fusha. Prandaj keni kujdes dhe vini veshit gjërave të mëdha që mund të keni. Eklipsi hyjnor mund të ndihmojë të pushoni nga detyrimet, stresi, që do duhet të argëtoni ose disa gjëra të tjera që kanë të bëjnë me çështjet që keni pasur me bankat, keni pasur me probleme të ndryshme, vjen momenti tani që juve i shkëputni gjithçka doni dhe dëshironi. Një diçka e mirë ndodh për juve të shenjës së demit që ka të bëjnë me një shtesë familjare ku jeni gati, jeni të përgatitur me këtë hënë. Është shumë mirë të kushtoni kohë vetes dhe fëmijës apo shtatzanisë, sepse përfshihen brenda gjërave të mëdha që do ndodhin. Tani mund të ketë dhe mundësi dhe gjëra të mëdha që do të keni, por do të keni kujdes miq ku do ndodheni, për juve që keni pasur një lidhje ose ka ndodhur diçka tjetër dhe bën në një kohë një lidhje tjetër. Këtu është problemi më fatal që mund të ndodhi, ose keni do ta realizoni një gjë tillë, shikojini dhe një herë sepse është një problem fatal dhe mund të dalë një skandal shumë i madh që nuk është për të dalë. Prandaj shikojini, unë ju them, bëni si doje bardhë zemrës tuaj. Prandaj ka gjëra shumë të mëdha ky vend sepse ky eklips ka më shumë në ndikimin e skandaleve, dash politike, dash ekonomike, dash bankat. Po bankat, siç ndodhi banka mashtruese, që ndodhen më përpara që ligji ose njerëzit që i thanë stop kësaj gjëje dhe për fat keq ndikimet janë akoma dhe sot gjurmët, por do shikoni gjëra të tjera që skandal akoma në pa për njerëzit që janë marrë me pa drejt pasuritë, janë marrë pa drejt, por këto do dalin pikërisht tani deri në 2027 të shikoni gjëra marramense. Prandaj unë ju them, nuk them gjëra që nuk ndodhin, por i keni parë vetë, se nuk ka të ta them unë, nuk kam i dërguar i Zotit unë që të vë ligjin mbi gjithçka, por në bazë të planeteve dhe në bazë të krijuesit neve flasim disa gjëra në lidhje me planetet dhe gjëra të tjera, por gjithsesi
eklipset ju e dini shumë mirë dhe ndikimin e hënës, kur kemi hënën e plotë dhe eklipsin, ndodhin fenomene të çuditshme dhe të papritura. Por gjithsesi jemi mësuar ne me trondite, jemi mësuar ne me shkundje, tundje, gjëra të natyre, e do jenë të gjëra, deri në 2027 do kemi shumë gjëra të tilla, por gjithsesi do të mbijetojmë për shumë gjëra të tjera. Por gjithsesi, keni kujdes, mbi shtatzaninë e papritur ose gjërat që mund të keni juve të kësaj shenje, duket se ka të bëjnë me virgjëresh ose me ujor. Prandaj shikojeni dhe në ndikime të tilla. Gjithashtu me akret që sado që grindeni janë grindje dashurie apo me shiketar të edici të dytë. Vijojmë tek shenja e radhës, tek shenja e ajrit dhe pastërtisë dhe ndriçimit, që do të thotë shenja e binjakëve. Në data 14 mars ishte që eklipsi, por hëna e plot në poshtë të Virgjërës Peshk mund të ndryshojë disa të dhënda që do të sjellin mundësinë e zhvillimit të paparashikueshme në familje, në shtëpi, në punë. Rol drejtues. Nëse keni lindur në dhjetëçin e tretë, mund të ndodhë ndryshimi më i madh dhe lëvizjet që do të bëni në fushën e punës suaj. Do të ndryshoni punë, do të ndryshoni vendin e punës. Ndoshta nga ana tjetër papritmas përjetoni emocione, sepse një diçka e papritur që e drejta juaj triumfon, keni vujtur kaq shumë dhe vjen një moment tani që thoni se ka mundësi, por ja pra që është mundësia që juve jo bën padrejtësi. Në rolin drejtuese, përfitoni dhe fitoni. Është koha juaj dhe momenti më i mirë i mundshëm. Në lidhje me çështjet e tjera që ka të bëjnë shumë me në rrethana me njerëz të rëndësishëm që do t'japin një lajm shumë të mirë dhe juve për disa keni qenë pengesë, por për disa keni qenë vazhdimësia dhe hiriri ndriçues në tunel dhe në errësirën e madhe. Kjo do të thotë ndikim, kjo do të thotë mundësi, kjo do të thotë rëndësi në të kaluarën që do të ketë tani. Por për shkak të kësaj hëne, që ka të bëjë me të kaluarën dhe rrënjët që e juaja në çështjet e disa plagëve të së shkuarës do të mbyllen pikërisht tani tutje, ku keni mundësinë zhvillimin apo çështje të tjera. Ky eklips mund të sjellë disa probleme të vogla në lidhje me një pronë në shtëpinë ku jetoni ose mund të lindë disa shpenzime urgjente, por këto janë kalimtare, nuk ka pse të mërziteni. Mos u mërzitni nëse prishet diçka në çështjet elektronike, elektrike që ka të bëjnë në lidhje me çështjet e binjakit në shenjë ajri, prandaj edhe them këtë. Si gjithçka janë gjërat, por do të keni kujdesshëm për kur bëhet fjalë për çështjet e punës suaj ose në lidhje me çështjet e shëndetit, për juve të dhjetëçit të dytë që pasi problem shëndetësor para 3-4 muajve, por tani kjo zgjidhet, është e zgjidhshme dhe do merrni një lajm shumë të mirë, lajm pozitiv në këtë aspekt, sepse është koha dhe momenti. Në dashuri, keni pasur një problem në lidhje me një shkëputje të një lidhjeje, ku ka qenë me ujor të dhjetëçit të parë dhe me luan të dhjetëçit të dytë, por gjithsesi kjo rishikohet dhe juve vazhdoni, por jeta juaj është me shigjetar ose bashkim familjar. Një dokument apo një çështje që keni pasur para disa kohë, duket se zgjidhet pikërisht tani. Vijojmë tek shenja e radhës, tek shenja e papriturve, e ndryshimeve dhe e komunikimeve, që do të thotë gaforja. Më 14 mars, ndikimi e eklipsit në çështjet madhore në Virgjëresht, do thotë për juve të shenjës e gafores do thotë shumë, sepse lidhet shumë ndikimin e komunikues, në lidhje me udhëtimet, në lidhje me njerëzit e juaj të afër, sepse në çështjet më madhore mundësitë të shfaqen edhe në fushën profesionale. Megjithatë, duke se jeni shumë të kujdesshëm, ku gafore mos jetë e kujdesshme nuk ka shanse në këtë botë, botën tjetër nuk e di unë, dhe botë njerë nuk diskutohet që janë shumë të në këmbë tokë. Mërkuri do të kthehet në retrograd në datën 15, ku këtu me ndikimin e eklipsit dhe me Neptunin mund të sjellë disa keqkuptime, por jo t'ju prishin humorin tuaj, sepse dini shumë mirë çfarë keni bërë dhe ku do të shkoni. Ndikimet që kanë bëjnë tani është një moment mjaft i mirë. Ky eklips çdo gjë mund t'ju ndihmojnë në angazhime, në punë, por do të keni kujdes të jeni pak të dyshim nëse keni nevojë të bëni një angazhim ose të nënshkruani një dokument, keni kujdes me lëvizjet e çështjeve që kanë bënë ose transaksionet që kanë bënë, sepse mashtruesit janë shumë pranë jush, janë mbrapa.
dhe shikoni një gabim të bëni juve ose një diçka që t'ju mushet mendja për të marrë për transaksionet të tilla e keni të humbur. Prandaj keni kujdes, sepse në raste të tilla shtohen shumë ashtruesi, po ashtu siç mësojnë e pësojnë. Prandaj nuk ka problem kjo për të shqetësuar, sepse mund ta bëjnë 2 herë, por herën e tretë ta përfunduar. Në çështjet që kanë të bëjnë, juve mund të fusni në telashe njerëz të ndryshëm, por ju nuk bini viktim, nuk bini në rrjetën e mashtrimeve të gjërave të kësaj natyre, ose disa njerëz që mund keni problem, për supozoj unë, për gjitha shenjat, por gaforja, për shembull, jemi te gaforja, edhe thotë se kam probleme me bashkëshortin, s'kam problem që nuk më mesin gjëra, si ka mundësi ose më kanë bërë magji ose duhet shikoj çfarë harrojeni. Dhe këto janë mashtrimet më të mëdha botërore, pra ne keni kujdes, ose për njerëzit që thonë po unë do të rregulloj sepse je ndar, po ke pas magji për na je ndar ti. Pra edhe unë do të bashkoj ty, harrojeni. Është problemi më fatal që ndodh. Pra ne keni kujdes ose do bëjmë të pastroj. Kjo është një diçka tjetër. Por gjithsesi, nga larg këtyre gjërave, i shikoni për ditë çfarë ndodh nëpër televizione dhe ku do ndodhin ose më jep kaq sepse do bëj këtë, do bëj atë. Harrojeni këto gjëra se nuk ka pikë lidhje, nuk ndikoni. Po nuk e besove, asgjë nuk ndodh. Mos besoni në gjëra të tilla, larg këtyre gjërave. Ose është hapur një vend i mirë, është një vend i mirë, do vet atje, sepse unë atje do gjej shpëtimin. Shpëtimtarin, nuk e gjeni shpëtimtarin atje. Nuk e di ku jeni shpëtimin tuaj. Kjo ta thot Jorgo me shpirt, me 1.000.000%, bëri si do e barazëmëstuar. E gjeni në kohën që jeni në vështërsi. Shkoni diku në shtëpinë tuaj, mendja këtu, jetë e pastër dhe mendoni diçka, thojeni me vetveten tuaj dhe krijuesi ka dhënë letër me vlerë për të jetuar. Dhe ai do japi direkt atë lajm, atë sinjal që juve përçoni në univers, përçoni atje ku juve mendoni. Pra nuk ka lidhje dhe këto i pushtëroni, këto i hiqni qafet, mos u merrni mas këtyre gjërave, sepse vetë shkatroni jetën, vetë është i punë e firmave mashtruese që marrin lekë dhe do jepni 5, do fitoni 15 dhe fundi smerrni as ato që keni dërguar. Ju ti merrni, po smerrni edhe pjesën që ju takon. Prandaj keni kujdes, është njësoj, piramida. Prandaj keni kujdes nga këto gjëra. Juve për mua, si do e barazëmu, kam drejtë të them sepse më ndiqni në çdo televizion, në çdo Facebook, në çdo rrjete sociale, në çdo YouTube që u ndal, në çdo vend që u ndal. Prandaj ja e ndej detyrim për juve pa them këto gjëra. Prandaj largojeni ato gjëra se nuk ka lidhje fare. Për sa i përket çështjeve të dashurisë, për sa i përket gaforeve, një bashkim familjar në Angli, Angli-Amerika kanë gaforet më tepër këtë gjë. Presin një lajm, mund ta marrin dhe lidhet shumë me peshore dhe me dash, janë dy gjëra shumë kryesore dhe shumë pozitive dhe mundësi të reja. Kurse në lidhje me çështjet që kanë bërë me ujorët e vjedicit të dy, përgatituni, do më kujtoni ka diçka shumë të madhe. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e luanit. Miqtë e mi të shenjës së luanit, duket se ky eklips, po të gjeni në rrjetet sociale, do thoni juve, ishte dje eklipsi, datës 14, sot është data 15. Shifni tani, falni, çfarë shkruhet, çfarë thuhet, çfarë është thënë në ato datën 14 e tutje, domethënë që para se të vinë datën 15, çfarë shkruajnë, edhe si përgatisin. Prandaj është një pahus, të kuptoni. Eklipset, unë e kam thënë, dashi hënës, dashi diellit. Ka ndikime fantastike. Dhe jam i vetmi mbas këtu në Shqipëri. Të gjithë për jashtë dihet sepse e flasin dhe dinë, kuptojnë se çfarë do ndodh. Luan të dashur. Financat tuaja janë vënë në vi nga eklipsi hënor dhe hëna plot, i cili u zhvillua më datën 14 mars, në aksin Virgjëresh Peshk. Për shkak se shpërfshihet dhe Urani, mund të keni disa ndryshime të papritura në të ardhurat tuaja. Për shembull, një punë ose partneritetet mund të përfundojnë, mund të linë disa shpenzime urgjente që ju nxjerr jashtë asaj çka keni. Po kjo është në të mirën tuaj sepse nëse nuk do ta kuptonit, do rinit akoma atje dhe do përfundon do humbisni sepse mund të falimentojë një firmë tjetër. Prandaj dhe ju them. Mund të keni ndryshime në fushën profesionale, në partneritete dhe do të ndikoj disi. Mund të keni mundësin edhe pse në lidhje me portofolin, me karta ose gjërat të kësaj natyre, nuk ka vend për të shqetësuar. Ruani financat dhe gjërat tuaja. Mos ndërmerrni rreziqe, sepse do kemi raste të tilla. Ose
Gjatë kësaj periudhe, sigurisht shmangni blerjet pasuri paluçme, si shtëpi, pasuri, gjëra të shpenzime ose riinvestime, sepse do t'ju prishet erezia. Se ndoshta pasiguria financiare do të ketë ose do t'ju lëkund vetë vlerësimin tuaj. Por mbani mend, llogaria juaj bankare nuk përcakton vlerën tuaj personale. Kuptojeni këtë? Unë ju them, ju bëni si doni juve. Ajo që do të keni, vendime merrni për të ardhmen, sepse marrëdhëniet e paritetit që do të jetë më e lehtë përballeni me dilema. Sigurisht ka mundësi që të keni mundësi të reja profesionale, përfitime financiare, do të keni qetësinë dhe vlerësimin tuaj të drejtë, sepse mashtruesët janë gati tani juve që keni paran, investoni, bleni, është gjë e madhe. Ju keni vujtë në korrisa ma. Ai nuk e ka vujtë që flet. E ka shumë kollaj me fol, por problemin keni juve. Dhe këtu është problemi më i madh që ndodh. Prandaj keni kujdes. Nuk ka problem, mund të keni parat me thash. Po ashtu zoti 500 fish. Të gjithë njerëzit që jetojnë mbi këto ose ata që jetojnë në diasporë. Çdo shqiptar apo shqiptare. Prandaj them që keni kujdes. Këtë periudhë nuk është erdhi fundi botës, se deri me datën 25 mars nuk u bë shpenzim. Mund bisedoni për blerje. Nuk vetë fjalë. Por mos i thoni t'jap kapar tani ose të ndoshta po do mund ta marr. Ai jep kaparin tani ose ai di që do ta humbasësh. Pse humbet kaparin? Po nuk e more, nuk ka fajin. Ose nuk keni mundësi sepse do harxhoni sa lek tjera ju. Prandaj unë ju them keni kujdes, luan të dashur në këtë aspekt sepse ka problem. Gjithashtu shpangin diskutime serioze. Sepse është Neptuni në ndikim të tillë në kundërshtim me eklipsin dhe krijon këto gjëra që domethënë mjegull që nuk duket në fushën e dashurisë, lidhjet me peshk dhe me akrep është vetjeta. Shkojmë tek shenja e radhës, tek shenja e vetë kësaj dite të këtij eklipsi, që është Virgjëresha. Virgjëresha të duket se është me germa shtypi dhe keni përballë peshqit, pra ne themi neve në boshtin virgjëresh pesh, por është Virgjëresha. Unë ju them, në lidhje me, nëse keni lindur në 10 ditëshin e parë, mund të ndodhi situatë që do të ndryshojnë rrjedhën e jetës suaj për vitet në vijim. Për të mirë. Dhe shikoni vetë, jo do më kujtoni. Sepse e gjithë Virgjëresha e ka këtë, por di që është më indikuar. I dyti dhe i treti që kanë dashur të marrin një pasuri se kanë marrë dot. Këto ligje që do nxjerr shteti për pasuritë ku diun do t'i marrin. Një çështje ligjore, padrejtësi që është bërë, ose penale, do fitojnë përfaqësinë. Po ke vrarë në individ pasaj ku ka ndodhur fenomeni që shikohet, por e them po, sepse rrjedhën e jetës, para se të gjithë Virgjëreshat, ata kanë një ascendentën në këtë shenjë, duhet të përgatiten për shumë gjëra, sepse ky eklips do të ndikojë shumë deri në shkurt të 2027-s, ku do të përfundojë dhe cikli i përgjithshëm. Këto dy periudha 2 vjeçare do të keni shumë ndryshime dhe rirregullime të jetës suaj, pavarësisht nëse dëshironi dhe kërkoni apo jo. Pra, do të lini me një situatat dramatizuese, problematike, dhe do jeni më real, do keni mundësinë dhe rëndësinë që do të jepni, dhe kjo është diçka shumë e madhe në lidhje me punën. Përveç kësaj, ju keni edhe Saturnin e rreth përballë jush, dhe gabimet dhe dështimet janë në jetë, por keni mundësi t'i rregulloni. Dhe kjo është diçka shumë pozitive. Çështjet që kanë të bëjnë në fushën e sigurisë, të ekonomisë, duket se i keni të gjitha mundësitë për të zgjidhur problemin. Dhe çështjet që kanë të bëjnë, kushtoni vëmendje familjes dhe marrëdhëniet që ka të bëjnë me familjen, sepse është gjë e madhe, në 2 vite që do vinë do kemi kaq ndryshime që edhe vetë nuk do të besoj. Dhe mundësi që ka të bëjnë çështjet që janë në anën tuaj, ka të bëjnë shumë, por nëse
në anën e dashurisë, keni lidhje me binjak, shigjetar, pesh, ka një ndikim fantastik të shkojnë në martesë. Një çështje penale, problematike, zgjidhet me një përfaqësi. Kjo varet në individ. Për ju që keni për aplikime, për gjërat që do të bëni, mund të aplikoni, nuk ka asnjë problem, sepse gjërat janë fantastike dhe pozitive. Le të shikojmë pak, shkojmë tek shenja e radhës që është peshorja. Për sa i përket peshoreve, duket se kjo periudhë është më reale se realet. Pse? Sepse një diferencë financiare mes jush dhe partnerëve tuaj mund të ndezë tensione, sepse do dalin mbi sipërfaqe disa gjëra që nuk duhet të dilnin. Ose skandale në fushën ekonomike, në fushën ditore të jetës. Nëse keni pas probleme nga nëntori kaluar, ose ka filluar problemi në nëntorin dhe vjen tani dhe që do dalin, do të shkojmë tani dhe do presim emisionin sepse kemi një live sapo na ka ardhur. Dhe shumë gjëra të tjera, vini pas se keni kohë të paktën javë. Në individ pastaj mund të shohim gjithçka. Keni kujdes në fakt, bisedë që mos të ndizet zjarri dhe ndaj përpiqjen të mos i hidhni benzinë zjarrit. Përfitoni nga ky eklips për të hequr qafe problemet që keni pasur apo njerëzit toksik, njerëzit negativ që krijojnë pengesa dhe kujdesuni për veten tuaj sepse do dilni shumë të fituar. Dhe kjo bën që tani ka një ndikim shumë të madh dhe tepër pozitiv në çështjet që lidhen me punën dhe ekonominë. Është fantastike. Një ndikim shumë i madh, ndoshta një sekret mjaft i rëndësishëm që lidhet me partnerin tuaj romantik, por ndikimet që kanë bënë, do keni kujdes sepse nga ndonjëherë mund të keq kuptohemi, por mos i vini re fjalëve. Sepse më duan që t'ju prishin Terezin. Kuptojeni këtë. Shenjat edhe ndikimet që kanë të bëjnë, ose lidhjet me binjak ose me shikjetar, ose dhe me peshk të dhëdhishit të dytë, ku ka diçka shumë të mirë dhe pozitive. Vijojmë tek shenja e radhës, tek shenja e të papriturve dhe ndryshimeve që do thot akrepi. Për akrepët duket se nëse keni vënë gjërat në rregull në të kaluarën dhe të ardhmen në një partneritet, do të thot mundësi, do të thot për të marrë vendime. Por do të keni kujdes sepse e vërteta do të triumfoj dhe jo gënjeshtra, por në anën tjetër keni disa gjëra që nuk funksionojnë. Sepse ndryshe e mendoni dhe ndryshe e artikuloni. Këtu është një problem shumë i madh. Flisni ato që mendoni. Mos e thoni me fjalë të mëdha. Fliseni pak qartë. Që kjo bëhet kështu, kjo bëhet kështu. Pak rëndësi ka e kupton se kupton tjetri. Se mund ta zbukurosh. Nuk mund të zbukurosh diçka që në brendësi ke shumë probleme. Shfaqje. Ato që thuhet është kjo edhe flë rahat. Sepse unë ja thash X-it, presupozohet. Do ndërtoj këtë padat, nuk e kam problem. Diko që është problem i madh. Ose kam dokumentat, ku nuk i ke, por do i marr. Merri një herë dokumentat, futin sirtar, rri një ditë për qefin tënd, pastaj fillo. A ditë për qefin tënd mendon, e në letër, shkruan. Jo direkt, pa i marr dokumentat, pa pasur gjë, edhe tjetri merr qafën me veten tënde. Sepse mund të marrë tjetri ato që ti i thua, po s'merr asgjë ti. Këtu është çështja. Prandaj sigurohu pra është çështja. Por gjithsesi sigurisht, nëse mendoni se në lidhje me çështjet e dashurisë, mendoni se mbështetja nga personat të tretë nuk është më sigurta se sa mbështetja e vetvetes tënde dhe të njeriu që ke përballë. Edhe lidhjet afatgjat, se ka akrepët gjithmonë din çfarë bëjnë, por gjithsesi çështjeve të së shkurës e thoni lam të mirë, të ardhmës mirë se të vi, sepse i keni mundësinë dhe e keni kohën tuaj. Lidhjet afatgjat duket se janë me peshk të dhëdhishit parë, me luan të dhëdhishit dytë, që është idealja, por pse jo me dëm të dhëdhishit të tretë, ku është një mundësi
vonon fakt, por nuk harron, sepse keni shumë mundësira, por përgatituni për gjëra të mëdha në rolin drejtues. Vijojmë tek shenja e radhës, tek shenja e përfitimeve dhe ndryshimeve, që do të thotë shenja e shigjetarëve. Për sa i përket shigjetarëve, duket se për shkak se ky eklips përfshin drejt për drejt planetin e surprizave dhe të trazirave dhe revolucioni i Uranit. Ndryshimet mund të vinë aty ku nuk e prisni, por mund të dërojnë të ndryshoni mjedisin tuaj, ose ju vetëm mund të provokoheni, prandaj keni kujdes nga disa gjëra që nuk janë ashtu siç duhet. Zhvillimet në punë mund të ndikojnë në një farë mënyrë në marrëdhëniet tuaja dhe partneritetin në familje, sa na sjeltas, është koha dhe momenti, mundësit të mëdha që do të keni, dhe mund të keni disa probleme me shtëpinë ku jetoni ose me pasurinë tuaj të palujshme, kujdesuni që t'i zgjidhni. Duke qenë se ky eklips ndikon edhe në reputacionin tuaj, do të jeni të kujdesshëm dhe mos tundoheni për të gënyer, ose sidomos për fjalë për punën, sepse mund të zbuloheni dhe disa mund të ekspozoheni pa dashje. Mbani sekretet e gjërat e juaja, mos i ekspozoni, sepse nuk është në të mirën tuaj. Dhe gjithsesi, çështjet kanë të bëjnë lidhje me presionin dhe me punën tuaj. Megjithatë, kjo varet në individ, pastaj ku ndikon dhe pse sa ndikon ky eklips. Ndikon me gjitha shenjat, por në përgjithësi ka probleme në gjëra të përgjithshme, sa më të kujdesshëm kemi aq më mirë është për ne. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me dëm të 10 diçit parë, me virgjëresh të 10 diçit tretë, që është perfektja, por me peshk është vetë jeta dhe bashkim familjar, që është një mundësi e artë që mund të zgjidhet dhe mund të arrihet fal gjërave të mëdha, çështjeve të mëdha që keni dhe koha ku juve e keni në dispozicion dhe mund të rregulloni gjëra të mëdha. Prandaj nuk ka vend për të shqetësuar, por me kalimin e kohës do gëzoheni sepse gjërat do jenë mjaft pozitive dhe mjaft të pastra ata çka doni të arrini. Le të shikojmë pak dhe shkojmë tek shenja e radhës, që është Bricjapi. Për sa i përket Bricjapët duket se tani në këtë periudhë kanë disa gjëra që vërtet kanë mundësinë, japin rëndësi, por ndikimi i hënës së plot që ka të bëjnë për juve, duket se ka të bëjnë lidhje me punën, lidhje me disa takime, por mund të kenë shtyrje. Por kjo nuk ka të bëjnë shumë me punën aktuale, por meqenëse jeni përpjekur shumë të ndryshoni shumë gjëra, do të keni kujdes në lidhje me takimet, me vendimet, me ndryshimet të mëdha që mund të vinë, por gjithsesi kjo është një periudhë mjaft pozitive dhe e rëndësishme në lidhje me anën ekonomike financiare, në lidhje me ndryshimet që keni, në lidhje me çështjet dhe pozitivitetin tuaj. Kjo bën që do të keni kujdes në lidhje me ekspozimet ose disa biseda që janë bërë në vende të mbyllura, mund keni pasur disa gjëra që mund të ekspozoheni tani, por mundoni që se shumë njerëz mund të shikojnë dhe vetë se do dalin në sipërfaqe, por bëni kujdes çfarë flisni dhe si mund të bisedoni. Bisedoni shtruar do ishte më mirë se sa të debatoni, se debatet asnjëherë nuk zgjarin në dritë, por të humbasin. Por gjithsesi, në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me Bricjap virgjëresh është mirë, por Bricjap gafore është idealja dhe mund të shkoni deri në martesë. Një çështje gjyqësore ka shtyrje, do të marrë kohë, por juve mos u shqetësoni në këtë drejtim, se nuk ka vend për të shqetësuar për kohën dhe për momentin, sepse është periudha që gjërat ndikojnë dhe ndodhin. Gjithashtu është një mundësi e artë për sa i përket vendimeve dhe ndryshimeve të mëdha që do të keni. Çështjet të mëdha që kanë bëjnë, mundësitë që kanë bëjnë, është një moment shumë i mirë tani dhe koha ka treguar që jeni me fat në këtë drejtim dhe jo problematik. Lidhjet që kanë të bëjnë në bashkim familjar jashtë, në Zvicër, në Holland, në Francë për dokumenta, që është me luan të 10 dytë.
Vijojmë tek shenja e radhës, tek shenja e ajrit, që është ujori. Ujor të dashur, duket se pikërisht ky eklips dhe kjo hënë e plot ndikon në financat dhe emocionet tuaja të thella. Ju mund keni disa probleme ose disa borxhe nga kaluara, një borxh që mund të bëhet e papritur, një partneritet mund të përfundojë, një shpenzim mund të nxjerrë jashtë buxhetit. Megjithatë, nëse ndani një portofol të përbashkët me partnerin tuaj, mund të ketë një ndryshim në financat e juaj që mund të prek gjithashtu problemin e madh të punës. Do keni probleme se nëse bëni blerje dhe ju e dini që jeni në një kompani, punoni të dy në punë si bashkëshort ose si bashkëjetoni ku diun, dhe ajo kompani ndërpritet. Ju keni bërë një blerje dhe jeni shumë problem pastaj, jeni në talashe. Që mos e bëni këtë pa qenë të sigurt, sepse do shikoni edhe vetë disa vështirësi dhe shkurtim në punë ose vonesa në listën e pagesave, të pagave, dhe mund të jeni të stresuar. Prandaj ka shumë skenare ky eklips që ju kërkon të zgjidhni çështjet tuaja financiare dhe vendosni në planin e duhur. Për shkak të eklipsit që përfshin Neptuni problematik, do të jeni në veçanërisht të kujdesshëm në financat tuaja dhe mos rrezikoni. Eklipsi hënor do të detyrojë të kërkoni në thelb brenda shpirtit tuaj dhe brenda gjërave që janë të prekshme. Prandaj do bëni kujdes në këtë aspekt sepse është problem dhe mirë është që të shikoni. Do kemi kaq ndryshime, miqtë mi, që nuk do ta besoni. Që varet në individ, ku ndodh të puna, kur keni futur në punë, koha edhe sa vite ose kontrata kur mbaron, për shembull, një kontratë pune dhe kur e filloni, dhe mund të them me bindje plot që keni kujdes nga kjo periudhë ose bisedojeni sepse nuk shkon aty ku duhet. Megjithatë, përpara se të arrini në përfundimin në çështje përfundimtare, shikojeni me kujdes firmën që punoni, shikojeni me kujdes çështjet që kanë të bëjnë me paranë, sepse është problem dhe mund të humbisni. Kurse vazhdimësia në individ ose në çështje të tjera nuk ka vend për të shqetësuar sepse dini ku të shkoni dhe dini çfarë do bëni. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë bëjnë ujor luan, ujor dem, ujor peshore është perfektja. Me peshore sidomos është një moment shumë pozitiv që juve mund të keni mundësinë e ndryshimeve dhe marrjeve vendimeve të rëndësishme në kohën e dur. Gjithashtu është momenti më i mirë i mundshëm mbi stabilizimin dhe konkretizimin e një lidhjeje që shkon deri në martesë. Shkojmë tek shenja e radhës, që kemi shenjën e peshqeve. Përsa përket peshqeve, peshqve dashur, ky eklips hënor dhe hënës plot ndodh në shenjën e kundërt nga e juaja, tek Virgjëresha, që e keni përballë. E ndikon në fushën e marrëdhënieve, martesës dhe partneriteteve. Ky sektor do të preket për 2 vitet e ardhshme, pasi të gjithë eklipset, përveç eklipsit të diellit, që është më datë 29 mars, do të ndodhë në boshtin tuaj, duke ju shtyrë të bëni realizimet dhe ndryshimet që ju nevojiten për të evoluar. Aspektet e formuara, këndet e formuara nga ky eklips do t'ju ndikoj të nxjerrni jashtë ekuilibrit ata që kërkojnë më tepër. Juve i vini kufi. Pra, juve si peshq që keni përballë Virgjëreshën dhe reagimet e mundësitë që do të keni. Dhe do kujtoni, nëse jeni në marrëdhënie personale apo bashkëpunim profesional, që ata nuk plotësojnë standardet e juaja dhe juve kërkoni të ndryshoni. Të shikoni që një llaft ju thoni ju që un kam ardhur këtu për 5, nuk kam ardhur për 3. Dhe më keni thënë që për 6 muaj deri në 6 muaj do merrni 3. Mbas 6 muajve do merrni 5. Juve keni gati punën tjetër. Ku të tjerët e kanë problem një gjë të tillë. Kështu që është mundësia, është momenti i duhur mbi gjëra që do të diktojnë, do të ndikojnë. Dhe për shkak se ka edhe Neptunin është në një cep ku lidhet shumë me keqkuptime dhe kuptimet që ka bëjnë me punën aktuale apo diçka tjetër. Në përgjithësi do të ketë një atmosferë veçanërisht të ngarkuar në jetën tuaj të përditshme dhe në marrëdhënien tuaj. Por kjo nuk do zgjasë shumë ky problem, por do ta zgjidhni shumë shpejt. Ku momenti
periudha është idealja dhe vendimet që do të merrni. Kështu që mos u shqetësoni në gjëra të tilla. Vetëm do keni pak kujdes në lidhjet e dashurisë, sepse keni pasur një ndarje këto 3 muajt e fundit, peshk shigjetar apo peshk gafore. Keni kujdes, mos i lini pasdore, sepse e lënia pasdore të lë pasdore në ndërvite. Me qenë se kemi të bëjmë ndikimin e eklipseve që do ndodhin në shenjën tuaj këto 2 vite që do vinë deri në 2027, do i vini në vijë shumë gjëra dhe prandaj unë them gjithmonë që vitin e kaluar, domethënë të problematika që mund keni pasur, por dhe ky vit që shfutur është në anën tuaj dhe do vazhdoj shumë gjëra, sepse ju bën më të fortë, ju bën më të stërvitur, më të përgatitur për gjërat që do të bëni. Dhe kjo është ajo çka pritet dhe stabilizohet. Kjo ishte tema për sa përket ditës së sotme, sepse ka qenë dje eklipsi, po ne vendosëm ta japim sot dhe pikërisht në këtë orë për juve që të kuptoni pak a shumë ç'është eklipsi dhe sa ndikojnë eklipset diellore, eklipset hënore e kështu me radhë. Por para se ta mbyll këtë emision, unë ju rikujtoj edhe një herë për juve që dëshironi një parashikim të detajuar dhe shikoni ku është problemi dhe si mund ta zgjidhni këtë problem. Jo çështje magjike, po si mund të zgjidhet në bazë të planeteve dhe datës lindjes. Atëherë, kemi pikërisht të faqe, e klikoni, zgjidhni një paketë që ju intereson. Duke zgjedhur paketën tuaj dhe numrin për katës të blerjes, shkoni tek sekretaria. Aty mund të shikoni se si u hapet pikërisht ajo dritare, vendosni të dhënat atje, e dërgoni, dhe pastaj flasim bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype-it. Sepse nëse nuk e gjeni veten aty, mund ta merrni direkt në telefon ose të dërgoni mesazh në WhatsApp apo në Viber, në Skype dhe mund të flasim, të bisedojmë edhe të gjejmë një rrugë të mesme se si funksionon shërbimi. Për juve që doni që në kohën që jemi live, doni të dërgoni një mesazh dhe si mund të ta bëni këtë, atëherë shumë e thjesht, ai butoni atje, e klikoni, e pëlqeni faqe dhe duke pëlqyer faqe, jeni gati për të bërë, duhet të bëni subscribe të gjitha dhe jeni gati pastaj për të dërguar mesazhet dhe të merrni live përgjigje. Në një orë ju uroj më të mirën e mundshme. Gjithë mirë.